أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fesnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi në hadithin 595 që nga fillimi i librit, hadithin e 8 në këtë kapitull, ku Imam Nevevijut rahimullahu taala thotë: وعن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان فرض للمهاجرين الأولين 4000، وفرض لابنه 3500، فقيل له: هو من المهاجرين فلم نقصته؟ فقال: إنما هاجر به أبوه، يقول: ليس هو كمن هاجر بنفسه. فت نافي se Omer ibn Khattabi radiallahu anhu u caktoj një pagë, një penzion muhajirve të parë për 4.000 dirhembe, kurse djarit e ti ja caktoj 3.500. E i thanë: pse e paksove djarit tanë, sepse dhe aje është për muhajirve? Tha Omer radiallahu anhu: atë e qojnë në hijret ose e mori në hijret baba i ti. Dhe tha: nuk është e njëjt ai që ka bëjë hijret vetë me atë që e ka marrë baba i vetë. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu në Sahihun e tij. Na dje i përmendën disa mesele që lidhen me këtë ndodhi që ka ndodhë në kohën e Omerit radiallahu, si dëshmi për vërëin, devoqëmërin dhe braktisjen e çdo gjëje të paqartë edhe të dyshimt nga sahabët e nderuar, shokët e ngushtë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe filluam të flasim për hijretin dhe se pse muhaxhirët prej sahabeve kishin këtë vlerë të madhe, të cilën vlerë e ka treguar Allahu i madhreshëm në Kur'an, e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e vlerësojnë në vazhdimësi muslimanët. Thot Ebu Lvelid ibn Rushdi, të të hijreti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para se të qirohet Mekeja, ishte nga të gjitha vendet, përfshi edhe Meken, deri në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky hijret ishte obligativ. E përmendëm në ndeshjen e kaluam, ka pas faza, mirëpo kur u forcu Islami në Medinë, u bë obligim për gjithë muslimanët kudo që janë ata të vinë e të grumbullohen në Medinë. Mirë po me qëllimin e Mekës, atëherë normalisht muslimanët që janë në Mekë vazhdojnë me jetu në Mekë. Pse u bë obligim që të bëjnë hijret në Medinë? Për ta ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për ta përkrahur atë dhe për tregu forcën e muslimanëve. Kjo është një. E dyta, për ta mësuar fenë, të cilën fe duhet ta përcjellin të tjerët, sepse kështu mbrohet feja dhe mbahet feja. Do të thotë, feja mbahet me dituri. Ne këtu që jemi tash në xhami, përderisa na e mësojmë fenë dhe u atërgojmë të tjerëve, atër feja ka me mbetëna. Edhe kjo është dëshmu praktikisht. Kjo fe të na, si ka mbetë, pe hoxhallarëve të pleqë, hoxhallarëve para ne, ata kanë punu me xhamatin, kanë punu me taleve. Edhe kjo punë e tyre, kjo angazhim i tyre, kjo mësim i tyre, që e kanë bo edhe xhamatit, edhe talebeve, e ka mojt islami këtu. Nuk mundet me mbet islami i fort më një vend, nëse nuk përhapët diturie e fesë. Që është obligimi joni si hoxhallarë, që të mbajmë me gjilisët e ilmet gjallë dhe të ishtejmë ato.
E ne si gjemot, nëse duam që islami tjetë i fort të na, duhet jemi pjesmarës në të meqlise. Të mësojmë fejnë, edhe pasaj të apërcilin të tjerët. Mirë po, nuk duhet të bim në një grask, një mashtrim, që të kalzim tjerëve gjera që vetë nuk i bëjmë. Fillimisht në mësojmë fejnë, atë që e mësojmë, nëse është obligim e zbatojmë, nëse ka mundësi mu zbatu e zbatojmë, pasaj u atërgojmë dhe tjerëve. Do thot, u atërgojmë tjerëve fillimisht me vepra tona, pasaj u atërgojmë tjerëve edhe me fjallët e tona. Edhe në këtë formë për hapë dituria. Që në e sot, do të që kemi ardhë në mezhlis të ilmit, kontribojmë heshtë urazi, që të mbetet feja e fuqishme të ne. Dhe si kur se të gjitha xhamiat tona angazhohen me aktivitete që përveç hutbës së xhuma të kenë edhe aktivitete tjera, ligjërata, seminare, trajnime, kurse, mësime për fëmijë, mësime për burra, mësime për gra, nëse ngjall xhamia me aktivitete, atëherë ajo xhami dhe më ka me dhe një kontribut të jashtë zakonshëm në përhapjen e islamin dhe forcimin e ti. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirë ke sahabët më ardhë Medine që me mësu fen e që kërë të kthejnë të vatan e tyre, vendindje e tyre, të kthejnë të ditur dhe dhe më dhonë të mësojnë popullit të vetë fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Në haqin lam të mirës, për nga mirës për Allahu aleyhi ve sellem, qëka tha, la ju qimen në muhajgjër bi Mekke, ba'de qadain nusukihi, fuka thelat. Për nga mirës për Allahu aleyhi ve sellem, u dha veqëri muhajgjërëve të Mekës, masi e kreu haqin lam të mirës, u tha, se cili që e ka praktis Mekën, e ka ardhë Medine, masi të kri haqin, mëstërije Mekë e mashëm se 30. Thë një lemat, kjo ka qenë e veçant për Mekelit që kanë bëhë hijgjërat. Pse kjo? Që më umbet vlera e hijgjëretit edhe në dunjo edhe në herat. Më të kilon me e kënë për i zotit edhe kur të sosë të haqë i këthe u apet me dine. Lënë atë vend që ti e ke praktis. Pasi që kjo vepër është e madhe, edhe është e rëndë. Mirë po, edhe të Allahu peshon shumë, edhe ande Allahu i madhëshëm, ata vazhdimisht i ka lavdëruar. Pra kjo është pse Omer radiallahu u dha këtë penzion këtyre veteranëve të islamit, këtyre kontribuesve të mëdhej. Çdo popull, në çdo kohë, i ka veteran të vetë. Mirë më djele, dësha një shkrim për veteranët e UÇK-së, nuk e kisha ditë se në Amerikë, në Kanadë, në Australi, në Kroaci, pas ka ministrit veçantë për veterantë. Subhanallah. Këtë kjo e martë për këti veprimi që ka bo Omer radiallahu. Se ai që ka dhonë kontributin e madhë për ndërtimin e shtetit, ai që ka koni gatë që me dhonë edhe jetën, shtetit detyrimisht duhet me qenë me njohës në ti. Edhe me avdersu mundin, edhe angazhimin. Edhe normalisht, mës me leju me unën shmu, e as me u marginalizu, më lënë pas dore, por duhet më vlerësua dhe më i dhonë vlerë dhe pozitë, edhe pozitë që e meritën. Omer radiallahu në këtë dekabu, muhaxhirëve që i kanë lënë shpijen e tyre, familjen e tyre, pasurinë e tyre, vendlindjen e tyre, i ka shpërblyer. Mirë po edhe në këtë shpërblim ka qenë i vëmendshëm, si ka barazu krejtë, se cili e ka vlerën në vetë, edhe se cili duhet vlerësohet si pas asaj që e meriton. Premësime edhe porosive që dalin nga kjo hadith është, muslimani duhet me pyet për gjërat që nuk i din, apo nuk i ka të qarta. Kur e mori këtë vendim Omer radiallahu anhu, që muhaxhirëve më ia dhon ka 4000 dirhem e Abdullah ibn Omer djalit me 3500, ata që ishin aty pyetën, pse ky dallim? Edhe muslimani duhet me pyet për gjërat që si ka të qarta,
e mas me përhap dezinformata. Për shembull, neve në ndovë, si o gjallar, edhe si pjesë e shoqërisë, e thuti një fjalë, e jepti një sharim. Edhe ai që është aty, e ndëgjon, por se kupton mirë. Edhe e përhap më abetin. Kur më se në, dhvind pysin, a ke thonë vetë? Jo, vëllë, thënë, së kom thonë. Po që ishë përske thonë, pa i filoni që jo konë të ti ndesë, kështu e ka prahë, lafen. Jo, vëllë, se pas ka kuptu mirë. Andet gjemati, kur kanë dhe një meselet të pa qartë, që ndëgjën për hoqës, duhet me pyjtë hoqën. Hoqë edhe një që këtë meselet ndëgjën për ti, të shëfë, a i ka kuptu mirë. Edhe të shëfë, a i pas ka kuptu mirë, po, a i pas ka kuptu mirë, të ashtë lirish, ka lëzikë këtë dushë. Andet edhe këta shokët e Omerit, radiallon, që ishin këtu para sahabe, edhe shokë, thanë, pse po e bën këtë dallim? Atë tha Omeri, radiallahu, nuk është i njëjtë, ai që kalon pasurie, shtëpie, familje, vatan, ma që ka marrë baba me veti. Dhe na e treguam në dresën e kaluam se Abdullah ibn Omer, radiallahu, ku ka ardhur prej Mekës Medinë, ka pas sa vjet? 19. Do të kon fëmijë i vogël, që ai s'kalon kur gjon. E ka marrë baba me veti, normalisht se vapi i tij është më i vogël edhe shpëblimi për të është më i vogël. Ulemat kanë thonë, dhe të pyetja që e parashtron besimtari, një alimit, një dietarit, për t'i kuptu gjatë më mirë, është për metodave që me to edhe mësohet feja dhe përhapët feja. Se për shumë të pyetjen tonë që t'i e parashtron, për sharin, ata tjerën, këndë është të kanë pas të pa qartë si ti. Po s'kanë guxuar me pyet. Momentin që pyetë ti, thën Allah e shpërblet shumë mirë apo në që pyetë se edhe na e kishim këto llovit meselë. Feja islame është feja e qartë. Momenti që ne gjatë sharimit të rregullat fes bëhemi të paqartë, atëherë xhamati e ka detyrë me e qartësu. Edhe me pyet derisa ti bëhet e qartë e meselë. Gjithashtu, prej mësimeve të porosive që dalin nga ky hadith është pozita e madhe, e lartë që kishte edhe ka Omer radiallahu në mesin e muslimanëve. Shifni sot është mjerim, është shqetësim shumë i madh me pas njerëz që i thënë vetes musliman, edhe mos me dash Omerin radiallahu. Nuk mundet më bashkë islami të një njeri dhe urejtja Omerit për dhe Allah. Të e pas parasyshe qëfar njeri i madhë ka qenë kë burë. Omer el Faruk. Omeri el Faruku. Dhe thëtë qka? Ai që kishte fuqi dituri me e botë qartë ndamin mes të vërtetës edhe të pavërtetës. Mes hakut edhe batilit. Sahabe që kishte vlerat të mdhaja dhe qëndrime shumë të rëndësishme në islam. Ishte njëri te i mase i devotshëm dhe kishte vërë. E kemi sharu vazhdimisht vërë, e ndëmon, jo haramit më largu, për dhe gjërave të dyshimta u largojke. Shifë në Omeri, ka qenë njëri i madhë, i madhë edhe me dituri, edhe me pozit, edhe me pasuri, po edhe me trup. O konë bur i fort, i godzimshëm, trim, si thejme na pëtë sinin si a ka bo. Mirë po, kër ka ardhë me sundu, o konë i drejtë maksimalisht. Sa që edhe djali të ti, që kishte djali, nuk i jep të ma shumë sa që e merin tonë. Të pse se, si që thamë, ka thonë a i vetë Omeri, nuk ka bo hijrat a i vetë, me njëtjen e vetë, por e ka pru baba i vetë. Thot imam një haqeri, thot, qëlimi është se Abdullah ibn Omeri ka qeni vogull në nënkujdesin e babës vetë. Dhe, normalisht si fmi 11 vjeçar, kur bën hijrat, nuk i shkuat hijrat e ati, po i shkuat babës e ti. Thot ibn Hubejrat, ky hadith, e të regon vërën e Omerit dhe logarin e madhe që Omeri e bënten dhe vetës e ti gjëherë kur ishte në pytje fe Allahu subhanahu wa ta'ala.
dhe se mundoheshte tjetë shumë precis, që themi na si kantari i artarit, edhe gramat më të vogla, edhe miligramat më i matë, që me kuptu dalimin mes njërës edhe tjetërës. Dhe Abla ibn Omeri, radiallahu anhu, me hijretin e ti, fitoj një hise, dhe më thonë prej hiseve, që i takojnë besimtarit, në atë ko, dhe normalisht, e shpërbleu Abla ibn Omeri, birën e vetë me drejtsin e madhe. Enes ibn Malik, thot, radiallahu anhu, thot shtu, Omeri, e caktoj që me indimu muhaxhirët me pagë në tyre. Muhaxhirëve u dha një pagë, ensarëve u dha një pagë, dhe atyre që s'kan qenë pjesëmarës në Bedër prej muhaxhirëve një pagë. Shikoni, do të muhaxhirëve një pagë, një pension, ensarëve një pension, pastaj muhaxhirëve që s'kan marrë pjesë me të në Bedrit një pension, prej tyre ishte edhe Omer ibn Ebi Salamete, ibn Id el-Asad el-Makhzumiju, Usama ibn Zejdi, Muhammed ibn Abdullah ibn Gjahshi, edhe Abdullah ibn Omeri. Shikon, Abdullah ibn Aufi i thot, pse Abdullahin nuk e kishti në mesin e të parve, për e kishti në mesin e dytë. Ne përmendëm dje, nëse kujtohet, se Abdullah ibn Omeri s'ka marrë pjesë në betejën e Bedrit, pse o koni vogël. E ka marrë pjesë betejën e Uhudit, pse i ka bu 15 vjetë. Shikoni, qëfar kriterë e ka përdojë? Që se cilit mi adhonë tamam haku në vetë. Edhe sot të na, për shemëll, nuk mundu me koni barabartë kontributin e ti për dinin Allahut, edhe për vatanin e ti, a i cili ka marrë pjesë në të gjitha luftat për të ndryshu gjendjen e popullit, vetë edhe ai që s'ka qenë kërkon, s'mundet me qenë e njëjtë. Edhe nëse ne si shoqëri nuk jemi të vëmendshëm që t'ja japim hakun secilit për tyre, atëherë nuk jemi shoqëri e shnosh. Tash, secili nuk mund me shku në luftë. Ama ai që ka shku duhet mja ditë vlerën, edhe duhet mja ditë pozitën. Edhe duhet me nderu edhe me vlerësu. Normalisht të nënë maqëni, fatkesisht, nuk i është dhonë haku edhe merita askujt. Prej pjesë marrëve dhe më thonë në ushtrinë qëlimtare, komptare. As si veteran, as si dëshmor, as si invalid, as si pjesë marrës. Në asë një rast nuk është vlerësu. Edhe kjo është njëra për dështimeve matë më dhoja. Pa morë prashish se së është arritë dhe të mundësi ligjore me ia dhonë të drejtat që i meritojnë ata, ne si shoqëri, ne si popull, nuk duhet kur me harru një gjë tjetër. Sepse kjo është haki jon, obligimi jon ndaj atyre që kanë qenë të gatshëm me dhonë më së shtrenjtën e tyre për të mirën e dinit të Allahut xhelal, fillimisht pastaj për dinën edhe për të mirën e këtij vatanit. Thot Ibn Athiri, thot për tregon se Omer radiallahu anhu thot wa adar al ata ala an nas, kur filloi me bë buxhetin e shtetit e caktoi domodin një pjesë të buxhetit me harxhu për njerëzit, wa nazala nafsuhu bi manzil al ajir, a veten e shtini si një rrogtar punëtor me pagë ditore. Sa marrin punëtorët e thjesht, punëtorët e krahut pak, qaq i caktoi vetes pak. Do nuk i dha vetes ditë më të madhe. Qoni. Sa do të marrunë si udhëheqës i muslimanëve rrok, sa merr një punëtor i thjesht. Sa të thjesht do ata? Ndryshe. Dhe sa më shumë që e ki pozitën e madhe, rrokën e ki më të madhe. Edhe pse kjo logjik qëndron, sepse përgjësia është e madhe, do më thonë, mundësia korruptimit është e madhe, edhe andaj njëra për mënyrave që e kanë menduë njerëzit sot, për me siguru e zhvillimin e shtetit, është që t'jepet pak si pas përgjësis edhe për me mërën nga korupcioni.
Mirë po, Omer, radiallahu anhu, atëherë se ka pranuar gjatë tillë. Unë, këtë rast, kam marrë një përgjegjësi me vetë dëshirë, edhe do paguam aq sa paguat një punëtor i thjeshtë. Sepse ai korrupsioni ka garantuar vetë se s'ka me u korruptu, aftësitë e tija kanë qenë një ora për para, që ka me zhvillu shtetin mirë, dhe kështu që si duhet kurgjohëm më tepër. Fëtë, u edhe u e në edhe u avin, ai për herë të parë bëjmë ndamin, dhe dhe edhe regullimin e ushtrisë. U arët të benas ala sabiqat i fil ata, dhe i ndau njerëzit në kategori, si si që dha vendin e vend. Wa kifekjane ahlu bedri, eule në nasi dukullin ahi, pjesmarësit në bedrit kishin një përparësi me hyjtë e ajnë zyra. Pse ishin njerëzit ma të rëndësishëm. Ata, do të kontributit të tyre ishte e shkak për shka. Pjesëmarrësit në Bedrë, çka bonë? Ishin ata që e siguruan vazhdimin e Islamit. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duan e tij para se me fillu betejë e Bedrë? Çka tha? E ngriti durt nalt, saqë gjuben që kishte mbi supe i ran tok. Edhe nisi me u lut. Tha kur se kena po, çaq nalt me ngrit durt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa që për herë të parë janë pa nërësjetlat e tia. Edhe qka tha, u lutë gjatë, sa që Ebu Bekri radionë e kapi për përmas. Tha, balë, ja Rasulullah, balë, se lo dhe vetën, qa shumë të po doa. Qka tha e këna doa? Allahumme, o Allah, in te hlek hadhir isabe, nëse shkatrohet që ki grupi vogël, fenden të obedefit ardhimin barë. Mos ka me metë kush me të boj i badet ty në tokë. Do të këta 300 e sa? 313 sahabe, prafërsisht numri mundet me konë i transmitime ndryshme, ishin sebepi që vazhdoj islami tokë. Edhe andaj Omer radiallahu anhu u jep të këtyre për parësi. Edhe normalisht Aliu radiallahu anhu ishte i dalluar në mesin e dalluarve tek Omeri radiallahu anhu. Thot imam Sujutiu, rahimullahu ta'ala, thot Omeri, radiallahu, u bo musliman në vitin e 6 pas shpallës, shiko? Nuk o shko në vitin e parë, se Ebu Bekri edhe Alia, në vitin e 6. I ka pas 27 vjetë, ku e ka pranu islami. Në vitet më të mirë atjetës. I pjekt, i ditur, i fort. Thot imam në dhiju, rahimullahu ta'ala, thot ka lind Omeri në pas ndodhisë e elefantit 3 vjetë. Ishte prej Parisë e Kurejshve dhe kishin, do thot, përfaqësuesin e vetë Kurejshitët në Gjahiljet. Kur ndodhë këndo një luft mes Kurejshitëve dhe popujve tjera, se kombe ose fiseve tjera, e qëshin këtë përfaqësuesin e vetë, për me bo negociata, për me zgjidhë problemi, për me te kalue mos marveshje. Edhe normalisht, pse ishte i aftë, ishte inteligent, kishte fuqi diplomatike, di kemi zgjidhë problemet edhe me imponue mendimin e vetë. Pranoj islamin, pasi që e kishin pranu islamin 40 bura dhe 11 gra. Në më thonë, cili ka në mërën ki? 52-ti. I 52-ti që ka pranu islamin. Po hua ehadu sabiqin e l-awelin. Është pe të parëve, të hershmeve që ka pranu islamin. Po hua ehadu l-asharët e l-mubeshirin e bil-gjennet. Njeri pe 10 vetë të përgëzuar me gjennet. Po hua ehadu l-khulefa r-rashidin. është njeri pe 4 khulefave r-rashidinve. Khulefave të drejt, është, dhe thot, një një pej babgjishave të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Hafsa, bia e ti ishte gruja e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Ishte njëri prej ulemave të mdhej të sahabeve. Ishte njëri prej asketve të njohur në kohën e ti. Shikoni, këtë këto
i kishte Omeri, radiallahu anhu. Lëm për atë i cili mundohet të bëhen si Omeri. Lëm për atë i cili u flet fëmijëve të vet vazhdimisht për tiparet e Omerit. Dhe i thot fëmijëve të vet, inshallah bëhesh si Omeri. Normalisht dikush si Ebu Bekri, e dikush si Omeri, e dikush si Osmani, e dikush si Aliu. Po kryesore na duhet me i tregu fëmijëve ton tregimet e sahabeve. Edhe të kërkojnë prej tyre që të bohën e të njojnë tyre. Gjithashtu, prej mësime dhe posisit që dalin, drejtësia dhe moshilja. Se si të me dhe në hangin e vetë, s'ka lidhje, a i është i afërt, a është i largët. Duhet të me dhe në se cilin hakun e vetë. Omeri, radiallahu, kur je paksoj penzionin, Abdullah ibn Omeri, djarit vetë, edhe nuk e barazoj me muajgjit tjerë, nuk pati mundësi me ndërhyj afërsia familjare. Ska lidhe pëse është i jemi, është i afërt. Dhe jepet atë sa meriton. Edhe neve në mungon kjo drejtësi. Edhe për këtë shkak na edhe si individ, edhe si familje, edhe si shoqëri, edhe si shtete muslimane, jemi në këtë gjendje që jemi. Se në mungon drejtësia deri në këtë detaj. E drejtësia nuk pranon të coptohet, të pjesëzohet. Shteti si shtet, ja ka me konë krecisht i drejtë, për nërë deri poshtë, ja s'mundet me funksionu. Nëse dikun mes institucioneve ka pa drejtësi, atër prishet rejni. Edhe për katë shkak, shtetet e Ballkanit nuk kanë mundësi me ecë për para për shkak padrejtësive që janë prej nalt e poshtë, edhe prej poshtë deri nalt. On të gjitha institucionet, të gjitha nivellet e institucioneve, prej të kryetari i shtetit deri te një përgjithësi më i vogël, roja e institucionit, deri aty. Ka korrupsion, ka papërgjegjësi, këtë kjo nënkupton padrejtësi. Edhe ande këto shtete nuk kanë me pas as bereqet, as zhvillim ekonomik, as zhvillim industrial, as rahati, as stabilitet, pse s'ka drejtësi. Po edhe në Perëndim, edhe atje, ata janë zhvillu atëherë që kanë pas drejtësi. Në momenti që jashtë largu drejtësia për tyre, edhe ata kanë me betë mbrapa. Dhe na duhet të marim këtë porosin nga Omeri radhiyallahu anhu. Dhe momente që ne për të ndo një përgjësi, të jemi të drejt dhe të gjithve. Së është më nësia, është i jemi, është i huji. Po të jemi të drejt. Punë e fundit, edhe përgjësin, edhe logarin, dhe kemi të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Abdullah ibn Omeri, të folë për Omerin, kane Omeru, idha erade anjen hën nase anqejin, të kaddeme ila ehlihi fe kalë. Kur Omeri, radiallahu anhu, kemi andalu njëzve një gjë, fillim e shkriket e familjeve të edhe dhe kështo. La u allemenna ahaden wa ka fishejn mimma në hejtu anhu, illa dhaaftu lehu l'ukubet. Që në familje ime, nëse ju shof, se diko shpi uve e bën atë që andalu njërzve, ta dini se juve dy fesh kam ju denu. Juve dy fesh kam ju denu. Pse se kanë me thonë njëzit, kisi këshirë vetët për në këshirë neve. E për më spelon punë në ashtune, ju të adini se qka do që i ndërë njëzit, nëse ju e në përkëmni, kam e ju denu ju e dyarë. Thot Alija radiallahu, shikoni, Aliju radiallahu fletë për Omeri, radiallahu anhu me gjmejnë. Se ata me zvetis kam pasë ku një farë për problemi. Ani pëse sot këta rafidhit e këqe të Iranit, mundohen me shpikë, rejna dhe gënjeshta se ka pas konflikte mes Aliut edhe Omerit. Asesi. Thot Aliu radiallahu për Omerin, thot Ebu Bekri e caktoj Omerin khalife mbine. Thot edhe u qu, mas e mori për gjësin, u qu, thot edhe bi emrin sahibehi la nuk e minu shejen. Duke e qu në vend amanetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe amanetin e Ebu Bekrit,
në formën më të mirë të mundshme. S'kishim na çka mi thon pse e bën e këtë, sepse e çojë në vend si duhet. Thot dhe çdo ditë e shifshim të ai shtimin në fe edhe shtimin në dunjë. Thot ai vazhdimisht e shtoi këtë dijen mbi fen edhe ibadetin edhe u shtoi këtë mirë e dunjës. Thot Allahu ja qeli tokën, ne përmendëm në djetë, në mënë kohë në Omerit dhe Dilanu, avrit islamit dhe përton në Afrike, në zinë e largët. Kohën e ti për 9 vjetë khilafet, shumë përhapje madhe islamit. Thot, dhe ishte i guzevshëm, nuk ishte frikë për asë kujtë. Te aj, që kënë këtë kjo është përshkrimi kujt i Aliut, radiallanu, te aj, edhe i afërmi, edhe i largëmi, ishin të barabartë në drejtësi. Allahu në gjuhën e ti e silë këtë vërtetën. Thot, sa që kur folke aj, krejtë na, krejtë neve në kaplon të një qëtësi. U anë Ameriken bejnë ajnehi, ju se diru, si kur se ka një melek para vetës, i cili orienton ka me shku dhe mës me gabu. Omer radiallano ka qenë i fort, i godzimshëm, i fuqishëm të vërtet, po ka qenë edhe i mëshirshëm dhe i popullit vetë. Ja ka ditë se cilit mi adhon hakun e vetë. Ai që konë fukara, ai që konë ingrat, ai që ka pas nevoj për ndim, e ka ndim mu. Edhe ai që është dasht me të regu forzën e ti, e ka të regu. Ky ka qenë Omer radiallano, i cili ka qenë i mëshirshëm, i vendost, i drejtë, dhe gjithë natën rinë të pa gjumë ku fleshe njerëzit, të e shiku gjendin e shtetit vetë, halin e vendit vetë, që të mos ngellit dhe më thonë askush duke vujtë. Sa që të regohet për shembujve shumë të rëndësishme, në i thuhet Amur e Madhe, viti i thatësis, ka qenë vitin e 18 hijretit, njëzit dhe thot, 9 muj kanë pas thatësit madhe edhe ka pas shumë vështirësi ekonomike. Sa që edhe kafshët e egra vishin në katunë në qytet, mos po gjendin diçka me hangur, se s'kishte diçka me hangur për gjë. Thot, Omeri dhe thot, kërkonte për vendeve tjera me sjell ushqim në Medine, edhe e ndonë të gjithë atë me popujtë. Kur gjësë linë të përvejtë e shtëpinë e vetë? Dhe të sa që u patë nëzi krejtë, pse se nuk hanë të dhe më dhonë asë një ushqim për ushqime që i asilëshin, krejtë ato i ndonë të tjerët. Thojnë sahabët, dhe të qatë shumë e kapi si kleti Omerin radiallahu për musliman, qatë vjetë, thamë që i ka me vdekë prej mërzisë, prej gajles, ven i ven se zike. Jo, mi andrejsh vetës e sabin, po, pse njerëzit e kanë këtë hekë. A i hante, veç bukë dzezë edhe vaj u liri, kur në qëmë ma tepër. Dhe thështë e kështu, lekat a lejtu ala nefsi, e kanë bo me be, që mës me hangër une të lyj edhe mish, dheri sa të ngopën këtë muslimat. Kër ata të hanë mish e të ngopën, të mushin bakën, atëhera. A më para se me ngopë musliman, unë nuk shti kur gjënë ngojnë temi. Pra kjo është Omer, radiallahu, që me të vërtet kemi nevojnë a shpesh me folë për te, për me të regu se qëfar buri i madhë ka qenë, dhe që kemi nevojnë a me ndjek atë në jetën tonë. Pra dhe me këtë sharim, i dha në fund këti hadithin dhe sharimit e ti, që nesër në ndesë në ashëm, inshallah tëra, me vazhdu me hadithin e 9 dhe të fundit në këtë kapitull, duke lutë Allahun e madhishëm të na jep dije të dobishme dhe vepra të mira, na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu siç na ka bashkuar në këtë xhami për të mësuar këto hadithe, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenet e Firdaus, wallahu taala alim, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.